Presidenti i Greqisë Prokopis Pavlopoulos ka përsëritur qëndrimet tashmë të njohura për marrëdhëniet me Shqipërinë, por kësaj herë ka përfshirë në deklaratat e tij edhe çështjen Çame. Në një takim të zhvilluar me oficerët e shtabit të aviacionit dhe armatës së parë në Larisa, ai ka theksuar se është e pakuptimt që udhëheqja e Shqipërisë të shtrojë çështjen e Çamërisë. Por teksa dy qeveritë parashikojnë në nënshkrimin e marrëveshjeve për zgjidhjen e çështjeve të vjetra, ai ka shtuar që nëse Shqipëria dëshiron të ketë perspektive europiane, më mirë të mos kujtoj se çfarë konsiston historia e të ashtu quajturve Çam gjatë mizorisë naziste në Greqi. Albania është atë fikmi në atë thema çamurgjash. Duke vazhduar me Shqipërinë, presidenti grek ka përsëritur gjithashtu se nga vendi fqinj nevojit e zbatimi dhe respekti së drejtës ndërkombëtare dhe asaj europiane dhe kryesisht respekt të drejtave të njeriut, qoftë kjo e drejta mbi pronën, qoftë drejtat e minoriteteve. Po ashtu, respektim të së drejtës ndërkombëtare dhe europiane ka kërkuar Pavlopoulos edhe nga Maqedonia fqinje. Për çështjen e emrit, presidenti Greqisë ka theksuar se emri duhet përjashtohet çdo lloj irredentizmi, por edhe të bëhen gjithnjë ndryshime të domosdoshme në kushtetut, si dhe të jepen garanci që përjashtojnë irredentizmin dhe ndryshimin e kufive. Në të njëjtën ditë me zhvillimin e manifestimit protestës kundër përdorimit të emrit Maqedoni, presidenti grek ka deklaruar se çështjet kombëtare të Greqisë janë edhe çështje të familjes së gjerë europiane.